Lohet nga burgu një nga të akuzuarit kryesor të dosjes 339 Astrid Avdyli. Report TV mëson ekskluzivisht se Avdylit I kishin përfunduar me 2 muaj afatet e paraburgimit. Çështja është ende në gjykim në shkallën e parë ndërsa grupi I të arrestuarve do të gjykohet nën masën arrest shtëpie. Për të tjera detaje lidhur me këtë ngjarje do të kemi në një lidhje telefonike kolegun Arsen Rusta. Arsen, të përshëndes. Bruna, me zinë e sot në gjykata e posaçme kundër krimit e korupcionit, ka dhënë një vendim duke ndryshuar masa e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie për Astrid Avdyli, një njohur si një ndër organizatorët e grupit përbërës së bashku me vllajën e tij. Altin Avdyli, një njohur si Niçi, Altin Avdyli është dënuar në shkallë parë dhe në apel me procesin e gjykimit shkurtuar, ndërsa për Astrid Avdylin çështja është ende e hapur dhe shkalla e parë nuk ka dhënë një vendim, por kur kanë kaluar 14 muaj nga fati I paraburgimit dhe sipas kodit procedurës penale, deri në 263.2 thuhet ekskluzivisht se kur ka lënë më shumë se 12 muaj nga një vepër penale e cila dënohet dhe në 10 vite apo burgim përjetshëm, atëherë personi I cili mbahet në masë arresti lindet drejtas kërkoj zëvendësimin e kësaj mase dhe ka qenë gjykata shkallës parë e cila ka vendosur arrest në shtëpi, por me kushtin e mbikëqyrjes policore për gjatë 24 orëve. Burime për raporte që mbyjnë me dije se brenda shtatorit pritet dhënia e vendimit shkallë parë, ndërsa po ashtu është krijuar dhe Jasin Kala dhe Fatos Llapiu, të tre këta të proceduar në kuadër të dosjes 339 apo I njohur ndryshe si grupi Volvo, ishin dhënë së votave të narkotrafikut dhe laboratorit heroinës në Brenok të Hasit. Po Bruna. Arsen, fakti që është shtyrë ka shumë seanca për këta të dy, a mund të themi që është një skandal I drejtësisë shqiptare dhe se mund të lë dyshime për se është një ngjarje qëllimshme? Po tepër se sa skandal kemi të bëjmë me një çështje procedurale e cila ka ndryshuar më shumë se sa tre trupa gjykimi dhe ka qenë zvarritja në gjykatë që ka sjellë nëse mund të themi një favor ndaj pandepëve duke zbatuar apo aplikuar nenin 263 të kodit procedurës penale ku kanë kaluar afate para burgimit. Po ashtu ka ndikuar dhe situata e pandemisë COVID-19 për mos zhvillimin e seancave dhe blokimin me 3 muaj të gjykatave për mos zhvilluar seancat dhe të gjitha këto afate janë llogaritur në favor të personit të hetuar apo të pandehur. Gjithsesi, të paktën për sa I përket lirimit, gjykata ka vendosur kushtin e ruajtjes policore për gjatë 24 orëve. E qartë Arsen, të falenderoj për të gjitha që përcolle në studio në Report TV.